Policia e Kosovës, urdhëroni. Më duhet ndihma juve. Te babi edhe Selimi. Pse nuk foli me njëri tjetrin? E dim që kur të shoh që s'është mirë ai, mu flau kam del. Marre pasha Zoti edhe për ty, edhe për vllaun tem Blerimin, që ku keni radhë. Nuk po du mo me na ardhë kërkush në shpi, nuk po du mo me marrë kërkush më tutun e ku kom grun, ku kom qikën. Zeneli u kom banesë tonë. Në i banderja? Po. Ku, ku? Edhe të unë u konë? Ata njerëz që të kanë sulmu te parkingu, pi bi shkurt. Nuk më shami përballu. Kur shish s'më shami përballu pa ata ku familjen. Se i keni bo vlla këtë shpi me ardhë kush don, me hine me dalë qysh doni. Se s'po kom kushte me ja ble klimin, risa është ja ble që si blu të pa me hit flatë. Që legojnë? Ai Zeneli po lujke shumë fort. Po unë ti gjithë kam mërë burë, po keni bo vetën mërë jo, qysh mes më hi unë? Ato punë tua nër tokë që i bante. Si hije, po më vesh, as ka shi, as kuj shi, mos më të një qekë në por, ja më vesh. E, Fidan, Ju dy, a njëni, a? Me polici me mëshuet, unë ty ta fali. Po ata vllaznit e mish ta falin. Shiko se Çka ka tre? unë jam përmbarues ligjor. çfarë sherri ki me të, çfarë problemi? Sherr ka Blerimi, po më duhet mëse ka marrë pare me fajde.